Por mendoj që politika shqiptare po shpreson që kandidati më i brisht, kandidati më fragil, kandidati ndoshta më i kompromentueshëm të zgjidhet shefi i SPAK-ut, në mënyrë që politika në Shqipëri të bëjë atë që ka bërë gjithmonë, ta kontrollojë drejtësinë, edhe të japi urdhër drejtësisë dhe ta paguajë drejtësinë për të mbyllur hesape dhe gjëra të këtij lloji. Qartë. Kështu që presim të shohim. Procesi nga ana tjetër, Ruel, po ndiqet me lup, ashtu si thash, nga ana e Bashkimit Evropian, por edhe nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por raportohet se tonet brenda KLP-s mes 11 antarëve janë të larta, çka ndoshta tregon kjo edhe tensione dhe mungesë dakordësie të brendshme. Pra, kalojmë tek ajo që ti the, ndoshta shohim një ndarje brenda vetë KLP-s, ku një palë synon të ketë zgjedhje të pavarura dhe një palë tjetër tenton ndoshta të ruajë edhe atë status quo që i shërben asaj rehatisë politike. Shiko, nuk jam i sigurt që ka një status quo që i shërben rehatisë politike, sepse nëse do kishte një status quo, zoti Dumani nuk do kishte bërë lëvizjet që ka bërë. Domethënë, nuk ka një status quo tani, sepse tani politikanët shqiptar nuk po flën gjumë rehat. Metaforikisht e them këtë gjë për të shpjeguar, për të thënë, për të nxjerrë faktin në dritë që SPAK-u realisht po tregon që nuk ka të paprekshëm. Kjo është thjesht perspektiva ime, mënyra se unë e shoh gjithë situatën. Ndërkohë, debatet në KLP janë debate, mendoj, normale midis kolegëve, profesionistëve. Nuk do doja të hyja në fakt, duke thënë që nuk e njoh mirë profilin e KLP-s, nuk do doja të hyja tek argumentimi pse ka debat apo jo, dhe cilat figura apo palë në KLP duhen ruajtur në status quo dhe cilat jo. Gara për shef të SPAK-ut është një garë shumë e rëndësishme, që në fakt ne mund ta krahasonim me një garën për kryeministër apo garën për president. Është një garë shumë e rëndësishme si institucion. Këta janë të katër profesionistë, janë njerëz të cilët kanë treguar integritetin e tyre profesional, jo më kot nuk janë kandidat të SPAK-ut. Bëhet fjalë për një logo të madhe ose një pozicion të madh që atyre do të shtohet në rezume, nëse arrin këtë pozicion, kuptohet, pagat e SPAK-ut janë marramendëse, pra bëhet fjalë edhe për një pagë shumë të mirë, por sigurisht të gjitha vijnë me përgjegjësinë e madhe dhe përballen me gangrenën e krimit dhe të korrupsionit. Qartë. Kështu që në këtë sens mendoj që këto debate janë thjesht produkt i tensioneve normale që lindin kur ka gara të këtij lloji. Mirë, Ruel, ndjekim tjetër insert dhe më pas rikthehemi për diskutuar. Shqipëria po përballet me një valë të rritjes së dhunës dhe atentateve, ku ngjarjet e fundit kanë tërhequr vëmendjen e publikut dhe institucioneve. Sipas të dhënave zyrtare, gjatë vitit 2025 janë regjistruar rreth 35 vrasje, nga të cilat disa konsiderohen atentate të organizuara. Ngjarjet e fundit përfshin vrasjen me armë zjarri të Gilmando Danit në zonën e aeroportit të Rinasit, si dhe vrasjen e biznesmenit në Elbasan, por edhe disa plagosje të tjera në qytete të ndryshme. Të dhënat tregojnë gjithashtu përdorim të armëve dhe mjeteve eksplozive në disa raste, duke rritur shqetësim mbi sigurinë publike. Autoritetet po vijojnë hetime, ndërsa zyrtarë paralajmërojnë se disa nga rastet mbeten ende të pazbardhura. Ekspertët nënvizojnë se ngjarjet lidhen kryesisht me përplasje të grupeve kriminale dhe konflikte për përfitime ilegale. Mirë, Ruel, sa i përket këtij inserti që sapo dëgjuam, si duhet të reagojë shteti, por ndërkaq edhe forcat e rendit ndaj gjithë këtyre shifrave dhe trazirave që po ndodhin tashmë në vendin tonë, nëse do të forcohen të gjitha kontrollet, hetimet, mbrojtja e sistemeve të drejtësisë, edhe ambientet publike, pra mbas gjithë këtyre zhvillimeve të fundit? Mendoj, Kristina, që e para njëherë duhet niset me diagnozën. Domethënë, diagnoza është që situata e rendit muajt e fundit, sidomos mas zgjedhjeve të 11 majit, ka ardhur në degradim e sipër. Në një farë mënyrë, nëse krimi u mobilizua për zgjedhje, siç ne e dim çfarë ndodh në Shqipëri, tani më mbas zgjedhjeve çdo gjë është hapur, të gjitha hesapet në një farë mënyrë janë tavolinë dhe krimi ka filluar të bëjë veprimet e veta, veprime që në fakt sigurisht cënojnë në sigurinë kombëtare. Do ne kemi një krim tani që ka një farë mënyrë për masa terroriste. Nuk është më në një farë mënyrë për masat e bandave të vogla që godasin njëra tjetrën, por të sigurisë kombëtare që realisht cënohet nga krimi organizuar. Do të unë kam pas rastin të dëgjoj edhe një histori shumë interesante të një shqiptari nga Kanadaja që erdhi në Shqipëri dhe rastisi për ironi të fatit në atë rrethkullimin e aeroportit ku ndodhi ekzekutimi mafioz dhe ai në atë moment u tërmaks, u terrorizua, domethënë, me familjen e vet dhe e bëri prapë atë rrethkullimin, u kthye për në aeroport edhe preu një bilet për t'ia mbathur prapë në Kanada pa qëndruar as gjysore, domethënë, në Shqipëri. Që këto janë uh, histori të cilat ne duhet të realisht na bëjnë të reflektojmë sepse ky është një vend që ka probleme të mëdha me rendin dhe me sigurinë. Nëse krimi i organizuar dikur ka qenë në nivelin e bandave, krimi i organizuar sot është është një mafia e madhe, domethënë organizata kriminale që sillen si mafia dhe kanë zonat e tyre të influencës, zona ku policia e shtetit nuk ndërhyn dot, ka krimi në, në disa zona, disa raste ka në një farë mënyrë ndikim të drejtpërdrejtë tek emërimi i shefave të policisë së shtetit, që sigurisht e bën krimin shumë të pushtetshëm, ka fuqi ekonomike sepse ata me amnistinë fiskale investojnë ku duan edhe janë pronar të janë pronar lokalesh, restorantesh, baresh, resortesh në emër të bumit turistik dhe turistik, turizmit masiv, pra krimi tani më ka fuqi ekonomike, ka fuqi politike, uh, SPAK-u ndoshta është e vetmja uh, është i vetmi mur ndarës uh, i cili nuk e lejon krimin në një farë mënyrë të kontrollojë shtetin shqiptar, por në një farë mënyrë të gjitha hallkat e tjera të shtetit për SPAK-ut janë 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 në kontrollin e krimit të organizuar dhe ky është një problem shumë i madh. Në nëse mua më pyet për zgjidhjen ndaj këtij problemi, sigurisht që në Shqipëri si duhet një regjim si ai në ai Bukele, domethënë ai mhm. Bukele në El Salvador, do të çfarë bëri ai, e nxori ushtrinë në rrugë edhe tha ne bandat organizata kriminale do të luftojmë ushtri sepse policia është shumë e korruptuar, nuk i lufton dot. Mm -hmm. Dhe ai ka burgos ka burgos gjithë në popullsisë. Andaj edhe është është në fakt shumë e rëndë ta thuash për Shqipërinë, por këtu nuk ka si zgjidhje tjetër sepse këto këto zgjidhjet alla liberale me një polici që me demek është e pavarur, por që është komplet e kontrolluar nga krimi dhe që bën ca bën ca aksione sa për të thënë që po i bëjmë, por në fakt uh, uh, të gjitha të gjitha kulisat luhen mbrapa skenës. Sigurisht që nuk ka funksionuar, uh, kërcënon sigurinë kombëtare të Shqipërisë dhe është një zgjidhje që vetëm më zgjidhje në thonjëza që vetëm më ka fuqizuar krimin e organizuar. Mbas dy atentateve Ruel që ndodhën njëra mbas tjetrës si ishte ajo e Rinasit, por edhe ajo e Elbasanit që ndodhi para një dite në mos gaboj, a mendon se tashmë është e aftë një grua pra ashtu siç është ministrja Albana Koçiu të drejtojë Ministrinë e Brendshme? Jo, nuk mhm. është e aftë. Dhe është, shiko, më vjen keq kur ne themi në sytë e publikut, edhe publiku në fakt është mësuar qoftë në qoftë në emisione dhe nga mediat që në një farë mënyre të dëgjojë këtë supën e servirur uh, nga mendoj unë disa interesa okulte që uh, burr burra dhe gratë mund të bëjnë të njëjtat gjëra dhe s'ka asnjë ndryshim midis tyre, nuk është ky realiteti, sidomos një shoqëri të ashpër dhe brutale si Shqipëria. Uh, mendoj që është shumë e vështirë në vendin tonë për të luftuar bandat kriminale. Shumë e vështirë për të mm -hmm. kur je grua për të luftuar bandat kriminale, për arsye që janë të ditura dhe janë thellësisht biologjike, s'kemi asgjë me gratë, por mendoj që lufta ndaj krimit të organizuar nuk, nuk është se po e lufton krimin në Suedi, më kupton, mm -hmm. domethënë po e lufton krimin ose në Norvegji, po e lufton krimin në një vend një narkoshtet si Shqipëria. Po. Kështu që dhe dora e fortë e shtetit, sigurisht që uh, gjatë gjithë historisë, uh, siç ne e dimë, ka ardhur nga një burrë uh, ose nga burra. Uh, dhe në kushte kur është Shqipëria tani, uh, ne na duhet patjetër dorë jo e fortë, por dorë e egër, e mhm. ashpër shtetit, uh, jo vetëm me policinë, që është katandisur në, në një gjendje të, të, të mjeruar, uh, uh, dhe është komplet në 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 atë në shërbimin e krimit, uh, por ka nevojë për përfshirje të menjëhershme të forcave të armatosura të ushtrisë shqiptare në luftën kundër krimit, sigurisht kjo nuk bëhet dot në kondita reale, se Shqipëria është për t'u fut në Bashkimin Evropian, është anëtare e NATO-s dhe ne jemi një vend thellësisht jo sovran. Jemi një vend i pavarur, por nuk jemi një vend sovran dhe nuk bëjmë dot çfarë duam me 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 ushtrinë dhe policinë tonë. Ky është realiteti fatkeq i i i i konditave gjeopolitike me të cilat Shqipëria duhet të përballet. Mhm. E qartë. Mirë, Ruel, për ta mbyllur pyetja e fundit, sepse kemi arritur në fund, si do të evoluojnë lidhjet mes krimit të organizuar, politikës, pasurive dhe nëse do të ketë reforma serioze për të neutralizuar të gjitha këto rrjete? Është mendoj një pyetje një milion dollarëshe, sepse mm -hmm. sigurisht ne nuk mund të parashikojmë dot çfarë do të ndodhi. Uh, Shqipëria me futjen e vet në Bashkimin Evropian do të rrisë kapacitetet e saj për të konsoliduar shtetin ligjor dhe për të luftuar krimin e organizuar. Unë realisht jam i bindje, i kësaj bindje. Mm -hmm. Nga ana tjetër, shohim edhe në urimin që uh, uh, Departamenti Amerikan i Shtetit i bëri uh, qeverisë shqiptare për pavarësinë e Shqipërisë për 28 nëntorin, mm -hmm. shohim që qeveria amerikane ka një uh, ka një në një farë mënyrë theks uh, të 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 të, të vendosur mjaft mirë ndaj luftës ndaj uh, krimit të organizuar, uh, uh, trafiqeve të drogës, SHBA-ja ka ka domethënë prej disa kohësh tani me administratën e re që po godet varkat me drogë që shkon drejt saj, duke konsideruar narkoterroristë organizatat kriminale të trafikut të lëndëve narkotike në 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 Amerikën Latine, që në fakt në një pjesë të mirë të rasteve kanë lidhje lidhje konjunkturale dhe me organizatat shqiptare. Kështu që mendoj që erat për sa i përket luftës ndaj korrupsionit dhe trafiqeve të drogës po fryn në drejtimin e duhur, por duhet të presim. Mm -hmm, e qartë. Mirë, Ruel, kemi arritur në fund. Faleminderit shumë për gjitha informacionet, ishte kënaqësi. Grisela, të falenderoj për ftesën, kënaqësi edhe për mua. Shumë. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi uh, arritur në fund të kësaj pjese të parë, bëjmë një pushim të shkurtër dhe më pas rikthehemi në pjesën e dytë.